Pej pumet këqia që ndrinë me vendet caktume për shambull, kësha pas që me e lokalizu një vend caktum, edhe pse ka dhe të tjerë, për me i përmen disa pun të këqia që bëjnë aty, e që duhet pas kujdes, on, si me i largu, si me i tretu, ma djetë me bëtë doa, si kur se ka bëtë doa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pun të këqia që bëjnë në shkolla tona, a ka pun të këqia në shkolla? Ka pun të këqia në shkolla që bëjnë. Në këtë institucion, ku realisht gatuhet e ardhme një veni, ku edukohen gjeneratat e brezit e arshëm, ku domthon skicohet e ardhmja në vendi këtu më radh në këtë vend, në këtë institucion, domthon nuk është sekret, po është e njohur botërisht tani se ka shkelje, ka punë të këqija që bën aty. Nga punë të këqija që duhet më kujdes në rrugë që mos më ndodh aty në atë vend, nga si janë të këqija më ndodh kudo qoftë. E lërëm në për shkolla. Nga punë të këqija, po flas vetëm me, do më thonë, me studime dhe me, do më thonë, analiza që jenë bërë nga institucione dhe organizatat të ndryshme në vendin tonë që punojnë. Ata i kanë, ju me shikone veç ka aspekti fetarëm, jo. Po krejtë kush është marë, pa më varsisht, do më thonë, orientimin e ti, kush dhe që është marë me këtë institucion, ka orë në përëndim se jëmë këtë të qia, jëmë këtë të mjetë apëto. Në kërëtimi o Allah në rrën nga punë të qia, zëshkëm me nevejsh të, ka dhe punë tjera që bonë në barë shkollës apëto, në klasë, që aty ku kemi fmitë na, dhe thashtë nuk është këllë i kasuni vetëm, bonë edhe punë në vendet e tjera, po si shambull për du me marë apëto, si shambull apëto. Nga këto është për shambull, nga cmimet e shumë të që ndodhin apëto, dhe provokimet e shumë të që ndodhin apëto. Nëon, që ditëni, dhe po flasë vetëm me, dhe më thonë, disa statistika që kanë dalë, dhe më thonë, dherin që farmase ka ardhë, dhe më të shëndrojët shkolla në vend të ngacmimeve, provokimeve, ma dje dhe të pume të pamoralshme. Edhe, aja që ka është halama, shqesuës të ndërëzën, dhe më që e këna pa dhe po e ledzojmë, është shqesuës e se edhim se pëndodhë, mirë për nuk imi të gatë shumë, me i trejtu shkaqet pëse pëndodhë apëto. Edhe së erë dikush po tenton me vendos dorën në burimin e plagës, etiketohet apëto. Ma dje dhe fatë këtësish pëndërmiren masa kundër tyre apëto. Po, nuk ka drejt askosh me e cenu integritin e askujt personal me ngasmu, e ndalumë është. Mirë po, a do të thotë kja se nuk lejohet tash pas këti shqecimi, pas të punë në shqia, a do të thotë kjo se nuk lejohet me bu muhabet, e pse pra po ndodhë kjo? Dhe një nga faktur kryesor me kom për shambull, veshja të caktume, nuk banë. Nuk banë. Pse? Veshja është e drejt individuale, që është dush veshë atë. Ama ti nuk banë mu provoku për kësaj veshja. Nuk kjo është, tash, me këqyrë halë, ajë, me thonë nuk është normal, apo. Mirë pa, a përkën keme natyrë njërzore? Jo, dhe njërë, nuk përkën, nuk përkën. Nga se, kur tentojnë a mu bo, shumë me laqe, apo këshe nësë bëjmë kërgjë, duke aktru, realisht dalim shumë të shëmtuar, apëta. Realisht, jo fetarisht vetëm, po shkencëtarisht, me shumë shkenca, të më honë, ka dalë fakte se, dy gjinit në qëfar në mënyre komunikojnë me zveta. Ashtë normal me anu mashti ka femna. Normal është. Mënoj, ashtë edhe e, nuk po flasë kuptin fetar, kuptin shkencora. Kur kam bo ato studimet e tyne, dhe një qëfar masa, apëta, ndëmon, jo në qëfar masa, po sa kohë i duhet, apëta, një mashkulli që me fillu me mënu për palen tjetër, apëta. Shumë pak kohështë, në sekunda o pak minuta, apëto. No, në 95% rastëve që i kanë bënë në Britaninë e Madhe, në nëzër, kanon këto përfundim, apëto. Këto skandalë, s'po thamë na. Dhe këto e realitet, apëto. Këto e realitet. Dhe i kujtojt atër, për shamë, kur dollë e skandalin
Universitetin e Prishtinës për ngasmime që pëndodhe, dole a profesorës dhe tha, pak edhe ju, pak ma mi vreshtu, e suspenduna, pëtën, pëse përpërzijesh në kodin e veshës, pëtën. Pa jenë tha, unë, këpëtën, jo që përpërzijem, pëtën, po, kjo ardhe kështu, a është e hishme kështu marë në shkollë. A jenë thonë, që kjo është e që thash ma herët, pëtën. Nuk kuptu se, nëse shkohet një vend caktum, qështu që kam nej, dhënë, aje të veshë jashtë me këta, mirë, po, ku shkohet në shkollë, pëse duhet që shumë u veshë, pëtën. A ne këtojnë punë të këqia që ndodhë, pëtën. Që nga kam su, pekash me lutë Allah me në rujë për tjune, pëtën. Kë përhapje e kësaj kulturët të shveshjes, edhe këti, me thonë, mentaliteti të ekspozimit për qenë në qenër dhe mendjes, jo me dije, po me trup, është pa dyshim të reguës i nivellit të ullë të kësoj shëshni një apëtën. Nga se shëshnit e zhvilluara se kanë këta apëtën. Ota mund të kjenë në mahalë diku, një qësh, është e njore e mahala për të punë. Ama në përshkolla nuk është kjenë njore kështu apëtën që më u avancu dhe me qenë qenë dhe menes, dhe me thonë, garimi për ekspozim fizik, jo intelektual apëtën. Kjo është punë e keqë apëtën. Kjo është problemi shëshni që du muar me temë. E pastaj, mos flasim për problemin e dytë, e punë të këqia, të rahjet që vinë, e të problemet e të kacafyt të shumë dhe që ndodhin, apëtën. Apo, që ka një të nëzër një statistikë që kumë gjetë, dëmonë vitin e kalumë në 4 mujtë e parë, apëtën. Në 4 mujtë e parë vetëm, 2 minuta më jetën, kjo statistika e policisë është, apëtën. Kështu e kumë gjetë në portale të qënë të na, dëmonë afer 200 rase të rahjeve në shkolla me thikë. E kumëtan? Dëmonë të shparana pa thikave që me grushta, sa janë, e paramona si të shtymet, ngrejmet, shame sa janë ato. Nëse din 200 me thike në apëtën gotëm. Dëmonë që kam përfundu me lendime në spital në apëtën. Apo në keqe kjo? Apo në mire kjo? Apo në keqe është kjo? E qëka e ka sëllë këtë punë të keqe? Që e para e ka sëllë një herë, e tani do tjera të më ka pak më radhë. Apo? E pa, du në folë për shtë punë të këqia? Po? Dhe me folë gjithë kënë për të se këtu e më punë të këqia? Që ka një statistikë? Do më është bërë një fushat për vedisimin e nëzënzve të shkollave filorat mesme. Kundër ekstremizmit, kjo në regull, shumë mirë, me vitizu për ekstremizmin atëm. Mirë, po kanë dalë me përfundim se, në gjithë trejtim të kësaj teme, ankesat kanë qenë për ngacmim, jo për ekstremizm, apëtëm. Po, këtë teme mirë që përfundu një, a manjo për në angucin, apëtëm. Qështu ka ardhë në shumë raste, në raporte që janë dalë, për shambull, në trejtim në këtëve teme, apëtëm. Ndaj, edhe kjo është e keqe, pa dyshim. Edhe gjithë mund këna folë për të punë, po edhe kjo është e keqe. Edhe për duhet me folë, apëtëm. Qëka pëndot? Tu e më pun të këshia, apëtëm, të në të vëzër, apëtëm. Të jenë punë të këqia që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ndarojnë nga punë të këqia. Nga punë të këqia, për shembull, që ndonë për shkollë është edhe droga. E më thosin për duhon, se droga u bë çaq, duhon e përhapur, thoshë duhon më tash, më mustahab gati. Kuptim, vepër e pëlqyer më thon. Mirë është me pi apo thon, se për drogë s'po bë tash, tash kjo bë vepër e pëlqyer më thon. Mirë është me pi apo thon. Fatkeqësisht apo. Edhe pak e bëhet vajib. Bëhet obligim me pi, që spin slën me një shkollë apo thon. Fatkeqësisht, për mëna, që të është muhabet është i drogës, së është muhabet i mujdohonit. Për mëna, një përshamull, realizohen një statistikë, një shëqat, një organizatë në Kosovë që pëmërke me këto puna, pëtën, do në vitin 2014, nëse më kujtohet, pëtën, dhe më thonë, veç këtë organizatë, që është një, do më veç këtë organizatë, për pak mujë, vitin 2014, ka nërë 500 kërkesa për ndim nga nxënës e shkollave të mesme. Për mëna, a e dini këtë sësika, për mëna, këta janë veç që janë nërë me kërku ndim, a mënë, pështë në një se marun, për nësë sa s'ka në ardhë, e së e në shku dikun tjetër, e kështu me radhë, sa janë apëto? Shumë, ma. Edhe, ajla ma shqecu është se apëton, në përqindje ma dhe këtu në është 12 vjetë e si i për atë. 12 vjeqarë, apëto. Në nënë, shkojnë për ndrogë, apëto. Kjo problem, apëto. E qëtu jenë punë të këqia? Që kur thimë, o Allah në rrën nga punë të këqia, le të shkëmën e të ata që po drogohen, e të ata që po rrejen, ata që po therën. Qëtu jenë punë të këqia, apëton? Qëtu jenë punë që, më po flasë prapë, me statistika të organizatave kredibilit pranuara që punojnë të nënë Kosovë, apëton? Kej, tu i gjenë për në tëre, ma mirë se unë, apëton? U veqë sa për dëshajmë e, apëton? Para në, apëton? Onë 12 vjeqarë, apëton? Edhe,
në shumë, qka është halama interesant për mu, halama është qetësuse se kënë umër, adini qka është, të në vëzër, nga këto punë të këqia, halama është qetësuse për mu, adini qka është, se në intervistimin e të prekurve, nga kë fenomeni shëmtum, apo, e pse pepena, për, për shambull, ka arsujet shëmta, për shambull, një familja e kjo, mi për një qim, don, se aj që i pen është ma in, don, është ma atraktiv sa ata që se bojnë, pra në dëmë hëmë, me një shëshni ku je ma atraktiv, ma ekspozum nëse deshësh ose pen drogë, që të duja e kje, për, ama nëse shkën me liber, të i bosh objektal, ja, për, të i bojnë hajgare me ty, ala me liber i ja, këtu e në pun të këshia që po të rëkazin shkona tona, pa të këtësisht, a në këtë më ala nërën nga pun të këshia, dhe shkën menet e që ta në zanë, të shkret, manipulum, apo, që realisht që të pëndodhë, a në me në, ka arë puna që ndash me konë, integrum, ndash me konë, i zhvillum, ndash me konë dikushi, do është minë hatë në 2-3 hera, ku s'ke në hata, pa të këtësisht, pa edhe në pun të moralit në qështu, apo, mësi e hoqë, a hoqinisë, paramena. Kjo është zhargoni, fjallori përdeshëm, paramenani. Në ku, s'po flasë, në magistraturë, ja. 12, 11, 13, e kështu më rapë, paramena, që kjo është më abeti. Punë të këqia, punë të këqia. A imi të vedishëm për shto punë të këqia që pëndodhëm. Nuk du me one me shkaktu, lërga soj, pesimizëm asë, ja. Realiteti që kjo është, ama, do të më punu, më angazhua. Ka të mirë shumë, ka alhamna të rujtë, ka shumë. E po balasht 500 vetë, për 5 muj, ma me kërku në dim që shmija bojë se këm pi shumë, për mua problem, vëllapëm. E alhamna problem, mentaliteti pse e ka shtijet i me bojë, se së më pranë shoshnia, jëm i prapambetur, më betëm shumë, më falë një shpe, ka të në rrasë këshumë, në së jam për sjeti për shihër, vëllapëm. Nëse se në hatë në dy herë, paramenaj, kush që ja u ka mbilë këtë mentalitet? Kush ju ka thonë kështu vëllapëtën? Kush ju ka thonë që libra është marrë? Ndërse ajo kesja e vogël ka pak që në qysh atje e thithëm, e, që kja është aja që të regonë se ti e paske kuptu dunjane, ti e inë, ti e mrena, asa që. Kush ju ka mësu? Unë zmi, kush po imësan që shtu vëllapëtën? Kush po ju ka thonë këta? Andaj një si kush të aja. Nëse duhet mi kërku kush po imësan të me shkua atje me bëhë kështut, edhe që ta i kësha lip, kush po imësan që të me thonë, njejt. Njejt duhet mi lip. Se këten kriminela që jo mësujnë fëmive tonë këtë mentalitet të pumët këshin japëtën. Pa të shumë, aje që ta mësujnë fëmin tënë, se pa e pas një kokër në gjepë aty, si in, që du një bukë të japëtën? Edhe kjo është përlare trurit, apëtën. Se aje tjetër, njëjt është, apëtën. Njëjt është. Andaj, e pa të në thash, është bove disin në përshkolla kunder ekstremizmit, mirë ama. Sa kemi bojtë soj që për në angucin, apo? A për kuptan ku është tash problemi dhe ku jënë telashet reale, apëton? Nësë të lasin për rënjën e mësimit, apëton, që ka ra nivelli interesimi për mësim. Këmë nëzu për adodit një raport të Ministrisë Arsimit, apëton. Për rënjën e mësimit, e kam pranu, ka ra, apëton. Pej faktore që ka ra mësimit, shumë t'i kam përmanë. Një për ty në përshamu që i këshim, studim është bë, një pëtyni për shambull, nuk është atraktiv mësusi, së është profesional. Vjen i papregaditur për shambull. Vjen jo interesant, normal, apëtër. Një prej paramendane, të nëzër, një prej shkaktarët të rënjës të mësimit, u që dita, më po flasë me studim, jo që më shku në iko, ja, studim zyrtar, apëtër. Një prej, dhe më honë, është, thejke kështot, më që ditë, presioni nga nëzënsit problematikë. Ata imponojnë kulturë caktume, nuk lojnë mu zhvillu inteligencë e fëmijët tonë. E mirë e lo, e kujnë ata tjetë me nalë që të atë problematikë, milion të mjetë mesë për para, kujnë ata, që abojnë ata? Unë të këqia, që tojnë asë njëve? Para mëna, vjen i keq, edhe imponan mentalitet në kejtë klasën, që ashtu kejtë menojnë apëtën, edhe kryan që asë i përshtype se kush mësan, së është me neve, kush nuk ik pi ore nuk ka për neve, kush si a gjun ka i shkum ftyre profesore së është me neve, a i imponan kulturë dhe, tjertë, tash ose ki me konë in, ose ki me konë që ati në qësh rriti të haji, që ati rriti se ti haji i apëtë përshamon. Të merë kjo punë, Allah, kush pile janë këta problematik me imponu sistem në shkolla, kush janë këta, Allah? Punë të këqia, që të e në bërë, që kemë punë e keqa? Para na, unë po flasë me, së të zika, studim,
i Ministrisë së Arsimit e gjeni atje, shkoni, rënia e interesimit të mësimit, të kallëzon, sa ka ra, pse ka ra, peshka këto, bre, të kallëzon, peshka këto, që e këmë shku, mësimdhënja jo atraktive dhe jo profesionale, presunin nga nëzënsit, problematik, parë mëna, unë këmë prit, të të shkama, që ta kurse këmë prit, e, me, doon, me pranu, shteti me pranu, se nëzëns problematik, në kanë, s'kem që a mi u bu, a di që ka të mund këllë, përsham me konë faktur ekonomik, me konë faktur, kejtë jo këtë të pranushme, ama shteti me thonë, jo, s'pa të më organizata, shteti për thëtë, nëzëns problematik, po ndikojnë me ramësimi, s'pa në alojnë me zhvilluar në burë, që ka na me bua, pëtën, që është më rrasë për të li me zhvilluar, po ku ki, a ku pëtën, e pun të këshia që të në vëzim, që të në që ka në përkëshia, lëtë në lënë për të pun të këshia, që të në pun të këshia, që kjo është shkolla, pëtën, tash, me dalë halama në tonë, ka shumë që ka më u thonë, pëtën,